Jam tu me Orinelën, një nga agendët e rinj ose agendët e reja të Real Deal për të diskutuar mbi profilin e punës të një agendi, për të hequr mitet që shëtisin rreth e rrotull rreth punës dhe profesionit të agendit imobiliar. Orinel, sa muaj e bërë me Real Deal? Po jemi në muajin e katërt tani në Real Deal. Muaj 4, pra e mbushë 3 muajt e para. 3 muajt e para janë muajt e testit në Real Deal, janë muajt kur ose lulëzon, ose nuk lulëzon. Ne dini gjë me siguri, në që se trajnohesh regullisht prej nesh, dhe dedikohesh në pun, 3 muajt e para mund t'jem shumë të sukseshme, dhe ti të arish në pikën ku kupton se kjo pun është për ty, pra është pun që ti do t'a bësh për jetë, jo ti është një pun që do t'a bësh për disa muaj, apo për 2 vite. Pra jemi në muajnë e 4. Po, jemi në muajnë e 4. Që rezultate shke pasur dhe jetë? Rezultatet kanë arritur jashtë përqëmërive të mija, të lëndë drejtën. Janë finalizuar shumë transakcione, nuk po përmëndim shifra. Përmëndi shifra që ta kuptojnë njërë. Okej, okay, për këtë muaj jemi afër mbyllit të 5 transakcioneve. Një shqitje, 4 qëra. Një shqitje 4 qëra për këtë muaj. Për këtë muaj. Po 3 muajt e tjerë? 3 muajt e tjerë kemi mbyllur 14 transakcione. 14 transakcione, që unë besoj që është një rekord në gjithë industrinë imobiliare. Nuk e besoj, ndoshta ka ndodhur, por nuk e besoj që një agjend ose agjende e re në 3 muajt e parë të punës të ketë mbyllur 13 apo 14 transakcione. Këto janë kryesisht qera, në rengjin diku tek 350-400 euro, janë dhe bashkëpunime me kolegët në një rengj më të lartë, qerash. Kryesisht fokusi im ka qenë tek dhënia e qerave të zyrave. Okay. Aty unë ndjej veten shumë të qetë dhe do specializohem në atë fushë. Shpresojmë në muaj që vazhdojmë të rrisim përgatitjen në pjesën e dhënieve të zyrave me qera. Ideja është që tek Real Deal, një pjesë e madhe e agentëve, punoj me korrektësit dhe profesionalizëm. Dhe ambienti është ai që të motivon për të vazhduar punën, duke qënë se kolegët janë shumë motivus. Okay. Në thënë drejten, akoma e mbajnë bënd fityrën e tënde të trembur 2 javët e para, dhe një agent kur fillon punë fillim nga që se diku është si bëhet, kjo punë është pak i trembur. Dhe ndryshimin të këtym ka pëlqyer shumë, se ka qenë ndryshim nga njëri pasigur, pra një njëri që do të arri maksimum, po është i pasigur, tek një njëri shumë i sigur. Sot, për shumë t'i reflekton vetë besim, dhe mua më pëlqen kjo. Ambientin në Real Deal ne e kemi dizenjuar vetë të tilë, pra një ambient bashkëpunus, ku njerëzit bashkëpunojnë me njëri tjetrin, dhe ambient mësimi është, si me thënë, është një shkollë. Për mua, Real Deal është shkollë. Vazhdojmë soj vetë dhe përpiqem t'ja përcjell dhe njohurit agjendëve të tjerë, edhe unë dhe Astriti. Jemi me atë mentalitet, sepse në momentin që ndalon mësimi rritja, ndalon edhe ai proces që ne duam më shumë, pra procesi i zgjerimit i individit personalisht, emocionalisht, financiarisht. Dhe tek ky më pëlqen se e kam parë këtë proces si më dhan filmi shpejt, domethënë e kam parë të ndodhi në 3 muaj. Mund t'i shpjegosh pak a shumë diku që konsideron të bëhet agent imobiliar se sa e lehtë apo sa e vështirë është kjo punë, pra kush janë sfidat kryesore dhe kush janë përfitimet kryesore. Antër, do ta nis nga momenti i parë që un kam marrë të Real Deal, ka qenë në mënyrë krejt rastore ku un ndiqja profilin në Facebook dhe në Instagram të videove që bënte Armandi. Okay. Specifikisht, dhe aty në një farë mënyre u dashurova pas Real Dealit. Okej. Okay. Fillova të kuptoja pak a shumë se si funksiononte si agjensi. Bëra një intervistë shumë të shkurtër me Armandin dhe Astritin dhe filloi pjesa e trajnimit. Në pjesën e trajnimit kemi patur shumë support nga pjesa e stafit, duke përmendur edhe Franceskën. Okej. Okay. Fillojnë krijohet edhe Matilden. Dhe Matilden. Nuk e vetëm edhe Matilden, dhe Oljadën. Edhe Oljadën. Normalisht, aty filluan të kuptoheshin pak a shumë mënyra se si funksiononte si punë. Sfida e parë besoj se ka qenë përballja me terrenin dhe klientët. Kisha krijuar një koncept të qartë se si funksiononte, por momentin e parë që kam dalë në terren, të listoja pronën e parë, e mbaj mend pak a shumë atë skenë se gjithmonë dilja në terren me agjentët për të kuptuar punën, dhe ka qenë një orar i një agjenti që ka qenë i zënë dhe aty mora vendimin, ok, unë sot do dalë vetëm për ta listuar pronën. Teorikisht më kisha të gjitha përgatitjet. Okay. Kemi listuar pronën, edhe më pas është bërë pjesa e marketingut. Kemi pas përqasje nga klientët, prezentim dhe normalisht futet në proces negocimi e sipër dhe më në fund normalisht u finalizoa. Ajo ka qenë kontra, u realizoa.
Zakoni real dealers që kush kryen transakcione e parë sjell një tortë. Ne na ham shumë tortë, andaj edhe kemi ndonjë kile mbi peshë herë pas here. Unë, jo ti. Unë realisht, sa herë që krijohet një mundësi bisede me miqtë të mi, ju a propozoj si mundësi pune për një njeri që ka ambicie për të përmirësuar dhe për të rritur vetë profesionalisht. Unë në 3 muaj të shtrira në kohë, kam kuptuar një ndryshim thelbësor të vetja ime. E para është mënyra e komunikimit me personat të anën tjetër, respektivisht klientët tanë që unë i përgëzoj e para sepse janë njërë shumë të qetë. Okay. Dhe të edukuar. Realisht gjithë klientët e mi ka qenë tillë. I ke zgjedhur ti dhe tillë. Nuk e di. Klientët qëllojnë ashtu si është agent. Pra një agent që është natyre sjellshme e pjeku. Si për çudi treqe dhe klientë cilësor. Një agent që është problematik treq. Treq probleme. Unë e besoj këtë thellësi sepse e di çfarë unë dini, jetën time çfarë njerëz është trequ. Themi pak te videot që ke parë ti përpara së bie tek Real Deal. Si ka mundësi që të rroqa unë një njerëz që është i ngjashëm në vlera me mua, sepse është pikërisht ai mesazh që unë nxjerr aty jashtë. Agentët që ne duam te Real Deal duhet kenë se na sollën tem, duhet kenë prerjen e më poshtme. Pra jo çdo kush është i përshtatshëm për Real Deal. Duhet të jenë natyra këmbgulse, që ti je shumë këmbgulse, duhet të jenë natyra të komunikueshme, pra jo njerëz që ju afrohesh me vështirësi, duhet të jenë njerëz të cilëve tu afrohesh lehtëshëm, pra klientë të ndihen lehtë me agjentët tanë. Duhet të jenë tipa persona që duan të zgjerohen, të mësojnë, të rriten gjithkohë. Janë të hapur drejt. Jo persona që janë mbyllur, mendojnë që dinë të gjitha dhe përdorin vetëm ato njohuri që kanë. Njeriu duhet të zgjerohet vazhdimisht, përdorin njohuri të tjera. Për shembull, unë vazhdoj të mësoj nga agjentët. Unë mësoj nga secili prej agjentëve, mësoj diçka që unë s'e kam pas ditë. Se bëja mirë vetë. Kur unë mësoj nga agjentët, e sigur që agjentët duhet të mësojnë nga mua, se kam pak më shumë përvojë. Pra, dëshira për të rritur, për të mësuar është shumë e rëndësishme në punën tonë. Nëse dikush ka këto cilësi, ne i vendosim në dispozicion trajnimin tonë, që besoj që është një ndër më të mirët. Jo ndër më të mirët, më i miri. Okej. Bësha ka, ndoshta ka edhe më të mirat e jashtë, nuk është kjo çështje. Çështja është që ne do vazhdojmë të trajnohemi në papunësi. Pra praq po se do jetë Real Deal dhe do jetë. Ne vazhdojmë të mos trajnimi. Çdo ditë. Çdo ditë sepse sepse dia është diçka që nuk mund ta kufizosh në kohë. Shko që ndodhoj në? Kur kemi zgjedhur këtë zyra dhe ndodhem diku tek teritoria e policisë si thonë në Tiranë, që është një nga zonat më interesante sot të krye qytetit. Kur zgjodhëm zyrat këtu, e di me çfarë kriteri është zgjodhur? Do të jetë ambienti hapur, që njerëzit të bashkunojnë, ketë collaboration bashkunisht. Duhet jenë të mëdhaja, duhet jenë prestigjose dhe zyrat i kemi prestigjose. Duhet jenë diku në një zonë ku ka lëvizje, ku ti del nga puna dhe ke edhe aktivitet social. Dhe këtu ku jemi ne ke edhe aktivitet social, dele pi një kafe, është zonë me shumë energji. Unë besoj që është zona me shumë energji në Tiranë, do të thënë ndjen në ajër. Që ka pozitivitet, ka shkëmbim me energji pozitive kudo në ambient. Ka shumë energji, sa ne kemi shumë zhurmë rrethesh, po është okay, është pjesë e realitetit. Për ta përforcuar pak këtë që the, dje pata një prezantim me një klient dhe ajo tha mua më bëri të ndihesha mirë, përveç se kisha gjetur një ambient që klienti e dashuroi momentin e parë që e pa. Ishte një vlerësim që unë ke pritja nga ana e klientit, sepse akoma nuk e kemi finalizuar si deal, i ra në sy mënyra e bashkëpunimit ndërmjet agjentëve. Dhe përveç asaj, përposa asaj bashkëpunimi me klientët, gjë që nuk e kishin hasur diku tjetër, edhe normalisht unë këtë pjesë do doja ta merja në referencë të shkruar nga klientët në momentin që finalizojmë dealin, por që aty unë jam ndier shumë mirë përpos punës dhe kualifikimit që i kemi bërë klientët për të gjithë ambientin sipas kriterëve që ata kanë nevojë. Ata shikonin nga jashtë një bashkëpunim që ndoshta për ne është bërë pjesë e pashmangshme e ditës. Shiko. Ne besojmë që jemi agjencia më profesionale në treg. Bëjmë gjithçka për të rritur profesionalisht, për të ofruar shërbim profesional. Dhe si me magji klientët e dallojnë dhe na thonë jeni shumë profesional. Pra është dëshira jonë për të qenë profesional që reflektohet te klienti. Tregu imobiliar ka nevojë imediate për njerëz profesional.
jam shumë dakord. Deri përpara disa vitesh këtë profesion nuk e konsideronin njerëzit e formuar profesionalisht apo edhe të rinj në kërkim të një karriere të mirë, sepse kishin shumë parajgjykime. Sot që flasim në industrinë imobiliare kanë hyrë shumë njerëz profesional dhe është një mundësi e jashtëzakonshme për të rinj, por edhe ata që janë diku në profesion për të nisur një karrierë të re, sepse jemi në fillimet e kësaj industrie dhe kemi përpara të paktën 10 vite të arta. Por na duhen njerëz me atitudin, pra me sjelljen e dur dhe me formimin e dur profesional kur kemi të bëjmë me persona që vinë nga një karrierë ekzistente. Këtë video sot po vëmë pikërisht për këto dy grupime njerëzish, për të rinë në kërkim të karrierës vetë, pra të një karriere që do ju zgjasë gjithë jetën, dhe profesionistët pa kënaqur me karrierën aktuale e dëshirën për të ndryuar karrierën. Agenti imobiliar, roli i agentit imobiliar nuk është një punë që bën për një muaj, dy apo një vit. Është profesion. Dhe është profesion i paguar, profesion i vlerësuar, profesion që të lë lirin të jesh vetja dhe të arrish maksimumin. Orinel, si e mendon afatgjate? Në afatgjate realisht unë me mendoj vetëm pjesë të real dealit. Në momentit e para kur kam ardhur, kam qenë skeptike sepse është dilema që ti duhet vendosësh dhe ta projektosh vetën tënde në një periud afatgjatë. Tashmë unë jam shumë e vendosur që do jem pjesë e real dealit në një afat shumë gjatë kohor, sepse e ndi ambientin shumë të ngrot edhe një ambient i sigur ku unë e di që pas 5 vitesh do të shikoj vetën të arri nga ana profesionale. Parashikimi im është që jo pas 5 vjetësh, po pas 3 vjetësh ti do jesh në nivele që pak femra janë në Shqipëri. Pra me këmbgulljen e dur, do jesh femër e lirë financiarisht dhe e arrir në shumë plane. Po ashtu dhe djemt që kemi në Real Deal. Po mbyll të intervist me Orinelën, me ftesën për të dërguar CV-n tënde, nëse ke dëshirë të bësh pjesë e Real Deal, CV-n tënde në adresën info@realdeal.al. Ne të ulemi së bashku të bëjmë një bisedë për të kuptuar nëse industria imobiliare është për ty, nëse Real Deal është për ty, nëse jemi një përputhje e mirë. Unë besoj që ne sot ofrom një oportunitet shumë të mirë për të rinj dhe profesionistët për të ndërtuar një karrierë të qëndrueshme që shpërblen në nivele që meriton çdo kush që ka respekt për veten. Shihemi së shpejti.